E po tash kjo periudhë e tranzicionit, sidomos këto vitet e fundit e kanë kacandisur çik më shumë. Sepse edhe vetë politikanët ja prishën shtëpinë. Sa fshatra lidh kjo rruga kryesore? Ha? Sa fshatra lidh? Kjo rrugë këtu, Po. kjo që nga që zbristi ju atje më ta na duket e këtu lidh gati 12-13 fshatra. Është rrugë kryesore. Bile, kjo është një rrugë që i shërben shumë vende, këtu ka vend të mirë, shumë vende të mira, kulti, ka vende kulti këtu ja, tek e kështu mbrapa, andej, dy janë lart, edhe historikisht, dhe domethënë këto kanë qenë vende që preferoshin shumë, domethënë vinin njerëz që ditë e festimit që bësh, edhe sot. Vetë ai sistemi i prishi, i ngadalsoi, tash me krijimin e A demokracisë, është problem për banorët kjo rruga? Probleme shumë. Jo për banorët, po kjo rrugë këtu është problem për gjithë ata pjesë, ata njerëz që vinë te vendi mirë, se këtu s'vinë këtu në zona jonë, për besim ta këtu vinë na Vlora, vinë na Fieri, vinë na Tirana, sa na Kruja vinë, këtu vinë kjo, po gjithë besimtarë këtu mbështillën se janë katër vende kulti këtu. Edhe kështu që, Po turistë të huaj ka që shkojnë në Vjosë? e? Turistë të huaj. Turistë të huaj që shkojnë. Edhe për shkojnë, të edhe në shkojnë. Tash që është bërë kjo lumi Vjosës është këtu pas, është bërë park kombëtar. Unë vjet dola këtej mbrapa, pas 4-5 turistë të huaj që ishin shtritur atje. Edhe kishin edhe çadra me vete. Kështu.